Pak se ueshtron kompanin 5D Konstruksion për onarët faktik të së cilës, dyshohet të jenë Redi Molla dhe Mariglen Qato, dysh drejtorët e lartë të bashkisë së Tiranës, të arrestuar për korupcion, pasrim parash, fshehi pasurie e shkelje të barazis në tendera. Nga hetimet ka rezultuar se kompania 5D ka marrë në mënyrë të paligjshme tendera pranë bashkisë së Tiranës dhe para që dyshohen produkti veprimtarisë kriminale, janë nxjerrë jashtë sistemit bankar dhe janë investuar në pasuri të palueshme. Shumat monetare të përfituara në mënyrë të parregullt nga shoqëria 5D Konstruksion, që përbëjnë produkt të veprës penale, pjesërisht janë nxjerrë jashtë sistemit bankar nëpërmjet skemës së pagesave për punime fiktive, duke u disponuar në gjendje kesh nga pronarët e vërtetë të shoqërisë tregtare, si dhe pjesërisht janë reinvestuar në aktivitetin tregtar të shoqërisë 5D Konstruksion, thekson SPAK. Në këto kurte SPAK mori miratimin e gjykatës posaçme për sekuestrimin e shoqërisë tregtare 5D Konstruksion SHPK, së bashku me pasuritë e luajshme dhe të palueshme në pronësi të saj. Ndërsa janë sekuestruar 3 pasuri, trua dhe apartamente në emër të familjarëve të zyrtarit të lartë të bashkisë Redi Molla. SPAK ka vendosur sekuestr mbi kompaninë Restur SHPK që zotrohet nga Redi Molla, si dhe kanë ngrirë 24% të aksioneve të shoqërisë Mediterranean Investment Group. 24% e aksioneve janë të regjistruar në emër të shoqërisë tregtare Restur me ortak dhe administrator Redi Mollën. Shoqëria Mediterranean Investment Group është duke ndërtuar në Durrës një hotel me vlerë 50 milionë euro dhe ka marrë statusin special me propozimin e ministres së Turizmit Mirela Kumbaro. Në sekuestro janë vendosur edhe 2 apartamente në emër të familjarëve të Mariglen Qatos, sipas kontratave të lidhur me shtyre dhe kompanisë 5D. Së fundmi, gjykata e apelit të posaçëm ka orientuar prokurorinë e posaçme që të hetojë në drejtim të grupit të strukturuar kriminal në lidhje me aferën 5D.